Jam në studio me gazetarin Denis Dyrnjaja. Faleminderit Denis. Kompleksi Partizani. Një çështje për cilën është diskutuar shumë. Jam këtu në rolin e një personi që ka djeni për këtë çështje, thot Balla, dhe e la të hapur mundësinë që po, mund të ketë të reja. Sipas informacioneve që un kam, prokurorët e kanë mbyllur thuajse fare këtë çështje, këtë dosje, pra dosja në ngarkim të Jamarbull Maltezit, të vëllrit të liderit demokrat Sali Berisha, dhe besoj që çështja e kohë mund të jetë edhe thirrja e tij në prokurori. Nuk mund të them paraprakisht në cilësinë e statusit se si do të thirret, për DNA apo si personën në përgjegjësi penale. Kjo është çështje që do të spekulonim nëse do ta bënim paraprakisht, por di që dosja është goxha, ka ecur goxha si hetim përpara, pra ka evoluar dhe është drejt fundit. Dhe pritet. Jo është drejt fundit, po çështje kohe mund të jetë që do të shkojmë duke hyrë ose duke parë në dyert e prokurorisë posaçme, pra Spakut. E përmendi pak Balla, duke thënë Vjerri që i shërbeu dhëndrit. Edhe dhëndrin e Berishës. Por për te këtij fakti ende ndodhemi në ujrat të mesme, ku notojnë peshqit e mesëm. Ende nuk jemi në nivellet e larta, ku ne kemi folur, kam përshtypjen, nuk e di nëse kujton para zgjedhjeve bashkë, kur thashë që pas zgjedhjeve do të ketë goxha lëvizje intensive në SPAK, dhe siç po e vini re, janë gati të për çdo ditshme. Problemi është që ka dy panorama kjo mënyra se si po vepron SPAK-u. Është pak më shumë zhurmë. Më shumë pak se këtë dua të them. Po. Nuk di nëse jeni në të njëjtën linjë, pak a shumë me deklaratën e fundit që dha zoti Taulan Balla kur u pyet për Vangjush Dakon, ku tha, "Foli kryeministri për të capon, vetëm i them drejtësisë së re që kemi besim tek ta, po dhe këto kallëzimet që bëjmë ne ti çojmë ndonjëherë deri në fund." Jo, nuk isha te kjo frekuenca, isha më shumë e kam tek rëndësia dhe pesha e njerëzve që po shkojnë para drejtësisë. Okej. Okay. Domethënë, apo ushqehet opinioni publik me disa ciromka në vend të peshëve të mëdhenj? Se ok, Vangjush Dako futet tek niveli i administratës lartë, se ka qenë krye bashkiak, por nuk është ndër nivellet më të larta. Ne po flasim për dosje të madhore ku kanë përgjegjësi kryeministra e ministra. Ktu është pesha e rëndë dhe ktu është vërtet, pastaj SPAK-u ka marrë atë, si më thënë, përgjegjësinë reale për para ligjit për të vendosur dhe për t'i dhënë një kuptim institucionit vetë. Se ne themi SPAK-u nga mëngjesi deri në darkë. Po SPAK-u nuk është institucioni që jep drejtësi. SPAK-u është institucioni që duhet prodhoj provat për të vënë drejtësi. Se duket sigur e bëri SPAK-u, bëri dhe mbaroi historia. Në fakt, është një histori komplet, aty fillon historia. Nuk mbaron. Pra çështja është tek gjykata. Por SPAK-u të çon në gjykatë me një akuzë. Po, SPAK-u të çon në gjykatë me një akuzë, por sa e mbështetur është akuza. Sa të lishme dhe si janë ndjekur procedurat. Ka detaje shumë të rëndësishme gjatë proceseve hetimore, që nuk është tani rasti që të bëjmë leksione, por në një detaj shumë të vogël, nëse ti çedon në mbrojtjen e akuzës, mbrojtja e klientit, pra e pandehurit në këtë rast, e shfrytëzon dhe e nxjerr nga qelia ose e nxjerr të pafajshëm. Dhe kjo është e njohur botërisht. Ne kujtojmë sikur SPAK-u do vendosi edhe akuzën, do vendosi edhe vendimin. SPAK-u thjesht është një institucion që grumbullon prova dhe është i detyruar të çojë provat sipas kodeve të procedurës penale në gjykatë. Pra ti po më thua që ne jemi në një fazë drejt mbylljes së disa çështjeve kryesore për hetimet e tyre. Ne tani jemi në një fazë sidorel që është më shumë në favor të zhurmës si intereson SPAK-u të marrë vëmendjen dhe të ushqejë publiku me idenë që ne po punojmë, sesa me rezultate konkrete. Ka dosje shumë të rënda, çështje shumë të rënda me të cilat SPAK-u duhet merret. Sigurisht që unë nuk përjashtoj rastin e Dakos ose raste të tjera të kryebashkiakëve, të cilët mund të kenë bërë abuzime me tendera, prokurime e ku dëgjojnë. Por ka dosje me miliona euro që janë ministra, ish-ministra, që duhet shkojnë para drejtësisë. Dhe sa më shumë koha kalon, aq më shumë afrohemi në afate parashkrimi që njerëzit mos përgjigjen para drejtësisë. Pra pikpyetja e madhe është ndodhemi përpara një katarsisi të kryer me kujdes ligjërisht për t'i bërë një shmangje të lehtë, bëj nga një vit e gjysë burg për shpërdorim dhe tyre dhe s'ka problem dhe kalon. Ka aktualisht në parlament persona që po përfitojnë pak a shumë nga një situatë e tillë, cilën ti përmend? Në parlament dhe në qeveri, nuk është çështja që të ndajmë institucionet se ku. Problemi është që SPAK-u
ka nevoj që të jetë efektiv, jo zhurmues. Pra, kur them zhurmues, që të krijoj këto... Ne, media gjithmon ka nevoj për lajmë, pra, ne jemi aty me mikrofon gjithmon. Kur hyri Taulan Balla, kur doli Taulan Balla. Kur hyri Ivan Gjushdako, kur doli Ivan Gjushdako. Dhe ne i par kuptimi krijojmë atë suspansën sigur çfarë po ndodh. S'po ndodh asgjë. Nuk po ndodh asgjë. Kur të ketë një vendim formës prerë, atëherë kemi një lajm. Gjithë kjo është një tymnaj që na ushqen neve me ditën, bajmë suspans publikun sigur çfarë po ndodh. Po ndërkohë s'po ndodh asgjë. S'është marrë akoma një vendim, ne a ishim para 3 ditë që u morëm me Samir Tahirin që u lirua nga burgu. Pra, çështja është tipi një reagimi juaj në rrjetet sociale, ku thoshit më korrigjon nëse kam kuptuar gabim se gjithnjë këto lajme dihen përpara, nuk është se ka ndonjëherë sekrete hetimore. Po të gjitha pra, gjitha po dalin përpara, pra nuk ka, do të thënë, un sapo ju thash juve tani një lajm. Po, që zëndri i Sali Berishës do thirret në spaktat, po. Do të thënë, duket në fakt duhet të ishte, un nuk duhet ta dija këtë. Pra, është dërtuar spagu që të ketë një, si të them, diskrecion absolut për informacion. Tani shumë kujt po i lindet drejta që thot spaku ose prokuror ndryshëm brenda spaku po shesin informacion. Sepse fakti që rrjedh informacioni, të lë të kuptosh që ata ose bëjnë me qëllim për t'i dhënë kredibilitet dhe forcë asaj pamundësisë së vet për të tetuar peshat e rënda dhe shesin këto informacione të vogla, pa kjo duhet na thon ata, duhet na thon me prova. Pse nëse gjejmë dot ne? Pse duhet na thon ata? Sigurisht ata kanë nevojë që të hetojnë me kohë plot. Se nuk hetohen çështje të rëndësishme brenda 24 orëve, por puna është që mënyra se si po qasen element të dorës dytë, jo element dorës parë. Spaku krijua për nivel ministrash, presidentësh, ish presidentësh e me radh, pra strukturë e lartë e kupolës tetërore. Po nuk u krijua spaku tani me gjetë një drejtor diku atje. Po ti futesh gjithë drejtorët dalin me probleme. Futi dokumentacionin e drejtorëve në të gjithë administratën, janë të gjithë për burg. Do të hapim ja 15 burgje që të fusim gjithë drejtorët. Gjithë zëvendës ministrat, gjithë sekretarët e përgjithshëm, gjithë dalin me probleme. Të garantoj për këtë gjë. Janë të gjithë me probleme. Shkon kontrolli i shtetit, dalin zi ata të gjithë. Të gjithë po të shkosh në kontroll të shtetit, po ne merremi me shashka. Për media nuk merr zgjedhjeve që do ketë. Po, problemi është që media vet, se është roli jonë këtu. Ne nuk merremi me dokumenta, nuk merremi me ulumtime, ne merremi çfarë tha Taulan Balla dhe komentojmë çfarë tha Taulan Balla. Sigur Taulan Balla ka drejtën e Zotit dhe zërin e vërtetës. Jo mor, ne duhet merremi me dokumentat, shkojmë trim ke kontrolli i shtetit. T'hapim dokumentat dhe kjo është detyra jonë. T'japim me fakte se sa janë abuzimet në institucione, si abuzohet me naftën, me karburantin, me truprojat, me gjitha këto janë shpenzime që duken sikur janë pakta, po ti mbledhësh fund vitit, janë me miliarda, me miliona euro të shpenzuara. Po ne nuk merrem me këto, merrem me shashkat që kemi nevojë ne që të bëjmë lajmin. Ka një lloj presioni të vërtet për atë për çka flasin her pas here, shumë rrallë. Ka folur Zoti Kraja dikur apo Altin Dumani ndonjëherë në të thotë se po ka presion mbi spakun, duke marrë parasysh reagimin e menjëhershëm që erdhi nga edhe reagimin e menjëhershëm që erdhi, edhe ata vetë bëjnë politikë. Se pati një reagim të menjëhershëm nga SBA-t për lirimin e Zotit Sajmir Tahiri. Edhe ata vetë bëjnë politikë, po shiko, çështja Tahiri nuk ka qenë çështje spakut, është gjë. Jo, mirë, po them, ndjen në presionin që po ndiqemi, po shohim drejtësia rreth është SBA-ja. Çështja është, shiko, ne kemi bërë një reformë drejtësi. Dhe ne e kishim prokurinë e krimeve të rënda, e cila me të kjiat e veta, pa të kjiat e veta, prodhonte efekte ligjore. Pra, çonte njerëz para drejtësisë, unë nuk po them që e kishte. Tani ti krijon gjithë këtë strukturë, pra krijon gjithë të përmbysjen drejtësi për të bërë as gjysmën e asaj që bënte që të bënin krimet e rënda. Pra, reforma në letër mund të jetë shkruar në rregull. Por zbatimi? Po zbatimi është pastaj lë për dëshiruar. Si trembet kujt? Po të gjithë i trëmben, pra të gjithë nuk kemi prova. Ka raste që këtu në studio thonë, po, politikanët kanë frikë nga spaku, pasaj kemi raste kur themi, po, spaku, nuk e arreston ata të mëdhenjtë. Ne nuk mund të jemi turma që marrim ca gurë dhe kërkojmë që të bëjmë viktima ca njerëz që ti shohim me patjetër me domosdoshmërisht burg. Por ama ata që kanë përgjegjësi ligjore. Gjykim popullor, jo. Me pra me gjykim popullor dhe populist, ne nuk mund të kthehemi te fronti demokratik që fillonte vendosë njërin aty te cepi, e masakronte atë, bam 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 derisa pastaj emerte hetuesia edhe ku përfundon dhe ai me gjithë kjo duhet marrë fund. Të gjykohet po themi. Edhe ndaj dua të mshoj kësaj gjëje. Spaku nuk mund na hedh neve kocka her pas here, sikur çfarë po bën dhe s'po bën asgjë ndërkohë. Na duhen prova konkrete për ministra konkret. Na duhen prova konkrete për ministrat fuqishëm që kanë lëvizur para të mëdha. Ç'a bëhet me kohën e Damian Gjiknurit me Çezin? Unë kam informacion që ka një dosje të rëndë për Damian Gjiknurin atje. Flej ajo dosje. Po hetohet të dali spaku dhe të thotë që po jetoj, mos na japi detaje,
po të dalim një komunikat dhe të thot, ne kemi në hetim disa persona, se tani këta nuk janë banda ordinere kriminale që do shkojnë do grabisin dhe do vrasin prokurorët mes rrugës për këto çështje. Po të bëhet një raport kështu, po se me abstragizëm nuk shkon kjo histori. Me, Jehona ka herpasire për shumë figura, por nuk shkot asnjëherë deri në fund, kjo është ideja sa që ti po thua. Po këtë po them, edhe bijem në qertun e spekulimeve. Tu dalje spak dhe thot, po, ne kemi tani katër çështje të rëndësishme. Tre ish ministra, dy ministra, jemi në rrugën e mbar. Po, se është edhe i ndar spaku. Një pjesë merret me korrupsion, një pjesë merret me krimin organizuar. Popullata ka interes më të madh natyrisht për korrupsionin, se korrupsioni ka patur imunitet, është i pagoditshëm. Korrupsioni është i pagoditshëm se ka patur dy standarde. Unë dhe ti në ligj jemi të dobët dhe të nënshtruar ndaj ligjit, ata janë të panënshtruar ndaj ligjit. Prandaj bën lajm edhe kur shkon ban gjush daku, edhe kur shkon tavolan. Cilat janë dosjet më të forta që janë aktualisht në spak dhe që e duan një përgjigje dhe presin një përgjigje të shpejtë? Po dosja e kompleksit Partizani është një çështje që po shkon drejt fundit, ti thash mbyllur këtë, thuajse. Që duhet dosja Çezit është një dosje që kërkon një përgjigje. Dosja e senatorëve kërkon një përgjigje. Pra të gjitha këto janë çështje të mëdha, po ka edhe shumë çështje të tjera. Të gjitha aferat që janë me 100 milion euro e sipër ka nevojë që tetohen. Rruga Unaza Re, si u mbyll ajo çështje? Si u mbyll çështja 2 kilometrave me DH Albania? U mbyll pra, nuk u pa asnjë përgjigje për atë. Si u mbyll? Pra, edhe spaku vetë... Kushtë në banë përgjesim për këto? Po pra, edhe spaku vetë... Se ti në momentet e caktuara thua politikanët janë të fortë, në momentet e caktuara thua spaku... Jo, edhe spaku vetë ka nevoj që të hetoj brënda vetës vetë për mos ushtrim përgjesie, pra, kjo është qështja. A duan ata... Prokurorët të hetojnë prokurorët? Po, është parashikuar në ligjë, kjo. është parashikuar në ligjë. A kanë ata kurajën ta bëjnë këtë gjë? Drejta një se kanë provuar. Ata s'kanë provuar dy gjëra. Vetëm Domani ka kompetencë ta caktoj këtë gjë, se e kanë bërë si pyetje. Ata nuk kanë kurajën për dy gjëra deri sot. Ndoshta nesër e bëjnë, do ishte fati jonë i madh nëse kanë marrën kurajën. Dyshon ti tani se drejtësia e re tek prokurorët e spakut? Unë besoj, po dyshoj shumë. Unë besoj se do të ndodhi, por dyshoj shumë. Derisa nuk kanë prova. Ti beso dhe verifiko. Po, derisa s'kan prova që të më krijohet besimi arsyeshëm që ajo po ndodh, s'kam se si të krijoj një besim verbër pastaj. Pra, më duhen prova që ta besoj. Ja, janë presion komentet e Berishës kapi i partisë. Rama bën komente... Para. Shiko, prokurori... Po kushe të rëmbë të rë, për të kërë dhe në fund? Kjo është çështja, prandaj njerëzit bëjnë betim si prokuror, marrin këtë, si më thënë, zgjedhin të bëjnë këtë detyrë, sepse kanë marrë një angazhim brenda vetes vetë dhe paguhen dhe nga shteti për këtë histori. Paguhen me bodyguard, janë bërë me rroga shumë të mira, ose ta lëmë, të japin dorëheqjen. Janë në top 3-shë nga më të paguarit. Po pra, rregull. Tani unë nuk po them se këto janë hetime që kërkojnë thash, se nuk duhet bëj kontradikta dhe alogjizma. Ti të kundërshtoj veten time. Është shumë e rëndësishme që hetimi të jetë i qepur. Është shumë e rëndësishme mos shkojnë njerëzit në burg dhe pastaj të kërkojnë provat. Të gjenden provat që të shkojnë njerëzit në burg. Nuk mund të shkojnë njerëzit në burg sepse je kundër kësaj teorie që ndalohen, arrestohen dhe pastaj bëhet gjyqi për ta. Absolutisht që po. S'mund të shkojë. Ne jemi në një sistem demokratik. Ne nuk jemi në një sistem ku ti caktohesh i fajshëm se kështu dua unë që ti caktohesh. Janë të shumta rastet që figura të ndryshme ka dalë flet arresti, pastaj vazhdon gjyqi dhe kalvari tyre. Dako është një rast i njëjtë, po ashtu edhe figura të tjera. Ligji i njeh të drejtën të çdo kujt që të ketë prezumimin e pafajësisë. Ne mund të mendojmë nga mëngjesi deri në darkë që dikush është vrasës, që dikush është hajdut, që dikush është korruptuar. Nëse nuk provohet, jetojmë në një sistem i cili nuk mund të eci me paragjykim. As nuk mund të dënoj dikë me paragjykim. Nëse nuk je i aftë të gjesh prova, është paaftësia jote. Ai aty është. Ai e ka bërë dëmin, ka bërë krimin. Gjej prova të merë. Sidomos rastin e zotit Dako, i cili shkoi vetëm me këmbë të vet atje. Prandaj paguhesh, prandaj je zgjedhur në atë forum të lartë të drejtësisë. Dhe nëse se bën këtë punë, jep dorëheqjen në vitin kusht tjetër. Fal Denis, duke qenë se në rolin e gazetarit, po, mund ta japësh një opinion për këtë. Kush e drejton? Amerika ka ankesa për drejtësinë e re? Pastaj qeveria po ashtu në disa raste jo pak opozita, kush e drejton spakun si kupol? Si gjithmonë flitet amerikanët, shëbat, po, shëbat dhe vetë. Shko, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë një investim goxha të madh, qoftë nga pikpamja e investimit financiar, duke mbështetur financiarisht ndërtimin dhe reformën drejtësi,
po dhe Spakun veçanti, për shkak sepse nga Spaku kalojnë, sikur se tham, akuzat. Pra aty do ngrihet akuza. Tani çështja është që duke patur këtë ndikim kaq të madh dhe duke patur edhe interesa që do goditen nëpërmjet Spakut. Shiko, nëse Spaku vepron rrezohet qeveria. Nëse goditen 2-3 ministra të rëndësishëm, bie edhe qeveria. Nëse goditen 2-3 ish ministra ose ish kryeministra në opozit, pastrohet opozita, bie prap qeveria se rregullohet opozita. Pra kaq i rëndësishëm është Spaku. Është i vetmi instrument ose drejtësia. Kur them Spaku, se prap ram në qertullin e gabimit sikur Spaku e ka ndonjë. Drejtësia e gjitha. Drejtësia, pra kjo drejtësia, nëse vepron siç duhet, mund të përmbysë realitetin shqiptar, pra mund të futemi në një cikël të ri dhe mbyllim tranzicionin. Është kaq e rëndësishme, është kaq etike që kjo drejtësi të funksionojë. Pra jo thjesht për të çuar disa njerëz në burg, po për të ndryshuar mendsinë që para ligjit jemi të barabartë. Kursua, ose e ke thënë vazhdimisht edhe the dhe vetë pak para zgjedhjeve e Ceke në studio, kur the, pas zgjedhjeve do shihni lëvizjet e forta të Spak. Do të thonë, do ketë lëvizje të vazhdueshme. Janë duke ndodhur, por nuk janë ato që priten, pra, tektonike. Lëvizje tektonike. Ti përmendje dhe thoje po, do jenë të forta. Shikoj, nëse unë dëgjoj që akuza kryesore është përdorimi i detyrës dhe dënohet një person. Ndërtimi 4 kate në një pallat, okay. Aty ka për shembull, pse nuk është kryebashkiakja në akuzë, por është ish kryebashkiaku. Tek lista që kam paditur 15 banorët është edhe ajo. Edhe ka qenë, po, ka qenë strukturë e bashkisë. Mirjana Sakon. Mirjana Sakon. Pse nuk është? Apo një po dy jo, sipas se këtu vjen era pra. Këtu duket që sigur këtu për lidhje politike apo se. Jo, sigur tash mos e mërzisim Ramën se i duhet Ramës kjo kryetarja e bashkisë Durrësit. Se kshu ishte jo pak i mërzitur në fakt edhe me. Tash kshu nuk kuptohet kjo. S'ka një po dy jo, o të gjithë barabart para ligjit? O jo, prandaj po them që është Spaku po bën pis veten e vet, po vë pikpyetje në raport me mënyrën se si po qaset. Pra ose do bëj goditje të drejtë për drejta on block, ose jo goditje me gjyëtisht rigash selektive, se kshu nuk shkon. Dhe kjo është nonsens. Fut dyti i këtej, tashi duhet të fusësh patjetër një këtej nga krauti, jo më ai që ka përgjegjësi penale do futet brenda. Po çfarë lidhje ka kjo? Po s'ka jo më nuk ka lidhje kjo fare, më nuk ka lidhje. Mund të jenë 100 nga qeveria, se qeveria ka përgjegjësi. Patjetër, po patjetër. Ka 10 vjet që s'është në. Nuk është se ka ndonjë lloj. Po 10 vjet opozita nuk është se ka. Nuk ka pushtet, nuk ekzekuton pushtet për 10 vjetësh. A kanë ata përgjegjësi për çë sa më shumë. Nëse çështje që kanë mbaruar dha fare. Po pra, prandaj po them pra, sa më shumë kohë kalon, aq më shumë janë rehat ata. Opozita, që ka shumë vite. Po normal. Me çështjet mbyllura. Nëse flasim për opozitën dhe për çështjet e tyre në Spak, shumë shkurt përpara se ta mbyllim, është kompleksi Partizani, për cilin përmendi zoti Taulan Balla, po mos. Po. Për shembull, se këtu ndodhin gjëra paradoksale. Ai diti Sidorel që sot në burgun 313, në burgun e sigurisë lart, merri si informacion dhe u çudita shumë edhe është vërtet për lajm. Ne kemi sektorin 41 bis. Pa? I cili u trumpetuash me shumë fuqi të madhe, që aty do futen të gjithë këta. Ishte fundi. Do futen të gjithë njerëzit e peshave të rënda të krimit. Zero. S'ka asnjë person sot në 41 bis. Është një institucion i financuar nga qeveria italiane me miliona euro për të shkëputur lidhjet e personave me rekorde të rënda kriminale nga bota e jashtme, pra që mos vazhdoi raporti. Aktualisht sot që flasim s'ka asnjëri. Pra këtu ndodhin thagma nga më të çuditshme dhe më të paturpshme me mënyrën se si ne trajtojmë drejtësinë, trajtojmë ligjin, trajtojmë njerëzit. Dikur Rama thoshte, nuk e ka fajin individi, e ka sistemi, jo. E ka fajin individi, se individi e prish sistemin. Bëj sa të duash të mira sistemet, bëj sa të duash të mira ligjet, qoftë individi e shtremron edhe sistemin edhe ligjin, s'ke produkt ose produkti deli deformuar. Kalojmë te politika se. E fundit përpara se të falenderoj, doja të pyesja për opozitën ku ti the një sër çështje shkojnë drejt fundit të afateve. Po. Cilat janë çështjet më kryesore që rëndojnë mbi opozitën nëse zgjedhim tre? Po aty besoj. Aty ka padur goxha çështje me ndjeshmëri të lartë, ka qenë ngërdeci fjala vjen, ka qenë 21 janari. Është çështja Çesdia, gjithashtu. Janë të paktën këto tre mega çështje, po mund të hetohet edhe rruga e kombit. Nëse nuk janë kaluar afatet, pra çështja është gjithë afatet dhe se si vepron prokuroria me çfarë zhdërvëllësie, me çfarë zgjuarësie për t'u kapur
sepse duhet një vetëm një element i ri për të rihapur hetimet, për çështjet të cilat ne dim shumë mirë se si janë mbyllur. Ne dim që çështja e rrugës Durrës Kukës është mbyllur me procedurë. Pra me afate dhe procedurë. Ne dim shumë mirë këtë gjë. Por nuk e provojmë dot. I takon prokurorëve të gjejnë provat. Sapo ka përfunduar konferenca e Berishës dhe është pyetur për përplasjet e ditës së djeshme, cilat i diskutuam me zotin Roland Beiko pas përfundimit të asaj mbledhje të kryesisë Partisë Demokratike. Berisha shprehet: dhuna e mbështetësve të Bashës mbi gazetarët dhe deputetët është skenar i Edi Ramës. Po. Berisha nuk ushtron fare dhunë fakt ndaj gazetarëve. Sa herëdo Berisha gazetarët shiten ote Rama, ote Tom Doshi, o kujti teket Berishës, qofse flasin kundër Berishës, qofse dalin ca veta aty që nuk po mbrojtë atyret. Skandali i madh ishte dhe kjo që shanin deputetët kush nuk ishte votuar aty, se ky kthim i Bashës është një histori në vete, nuk e di me çfarë guximi kthehet ky njerëz në politik. Domethënë mund të vim me ide të reja. Me ide të reja edhe humbje vjetra. Ose përsëritje. Më njëherë fitoi me Ramën. Tani e din gjithse si ka fituar me Ramën Basha, domethënë po. Mos i themi historive që turprojnë edhe politikën, edhe gjithë proceset zgjedhore që ndodhin në Shqipëri, edhe rrëzojnë dhe pretendimet e Berishës pasaj për manipulim zgjedhjesh, se është e ditur e ditë vetë Berishës se sa e turpshëm është ajo përmbysje e Ramës në sytë ambasadorit amerikan që rinte me mëngë të përveshur. Edhe numëroheshin vota të cilat ishin me erë shumë të keqe, me erë shumë të rëndë. Po nese, Ramës ira më mirë se ndeti 2 vjet aty dhe pastaj mori pushtetin për t'i mbajtur tani poshtë kryeministrisë çdo 4 vjet. Kështu që është histori ironie kjo, karma. Po çfarë do ndodhi në fakt? Se ti thua ky rikthim i Bashës nuk bën, nuk është momenti, Berisha nuk është i dur. Çfarë bën? Partia Demokratike është drejt fundit të ciklit të saj. Ata nuk po e kuptojnë këtë gjë. Aty janë grumbulluar disa njerëz të cilët as kanë asnjë lidhje shpirtërore, edhe pse ata pretendojnë se e kanë shpirtërore me Partinë Demokratike, ata kanë vetëm lidhje interesash me Partinë Demokratike. Nëse disa njerëz që sot janë në nivele të larta përfaqësimi në Partinë Demokratike, i nxjerr jashtë kangjëllave të shupit, nuk dinë se çfarë punë të bëjnë, se s'kan asnjë profesion. Profesioni i vetëm i tyre është të rinë pas Berishës ose të rinin pas Bashës kur ishte Basha. Po ti nxjerrësh jashtë, nuk ka kryetarokracia pra. Pra, sistemi i lëpirjes ndaj kryetarit mban peng hapjen e Partisë Demokratike, mban peng në tërësi opozitën. Shkojnë drejt krijimit të partive të reja? Nuk e di, ndoshta do vi aq i fort kontraksioni, sepse është një kontraksion aty. Çfarë zotë Roland Beko, i cili tha, zgjedhim kryetarin e ri, tha, shkojmë në polici dhe marrim Selin pastaj. Po mirë, le ta bëjmë. Problemi është kush të voton, nuk është problemi se me kë. Si do zgjidhet kryetari i ri është çështja. Se ku do mblidhen këta? Këta mund mblidhen te Selia PD-s, te Shqupi, mund mblidhen hotel, mund mblidhen plazh. Te ato zyrat më qera që kanë aktualisht. Në mal, në freskinë e Dajtit. Çështja është që këta po humbasin nga dita në ditë, nga muaj në muaj dhe nga zgjedhje në zgjedhje njerëzit. Nuk ka më besim, nuk ka më besim se këta me këtë përçarje dhe me këtë urrëtie të njerëzishme e kanë personale urrëtin. Më kot bëjnë sigur kanë. Kanë me njëri tjetrin grupet brenda për brenda, nuk ka lidhje vetëm njëri grup me tjetrin. Kanë antipatin personale, më kjo është e vërteta. Ata nuk e durojnë dot në mënyrë personale njëri tjetrin. E kanë të neveritshëm njëri tjetrin, e kupton? Ne bëjnë kot sigur kanë tezat. Kur flasim për se dhe kjo është historinë vetë, këta janë bërë 30 kryetare, 9 kryetare aty që s'bëjnë dot një kryetar. Iku Tabaku, iku, dha dorëçën. Po pra, janë Tabaku nuk është. Janë 39 kryetar, çfarë po them? Po ti dëgjosh, flasin gjithë si kryetar partie kur vjen puna që vinë për studio. Flasin gjithë me vizione, sikur janë kryetar partie, ose sikur po ta kishin partinë dorë do bënin ndërkohë, po ti mbledhësh bashkë nuk bëjnë dot një kryetar. Jo që ta zgjedhin, po si shumatore e konceptit se si duhet kryetari, nuk e bëjnë dot mor një kryetar. Aq keq janë, aq rënd. Dhe dalin bëjnë si trajnera futbolli. Basha tha që kur kanë filluar unë të zhvilloj takime, i ka hyrë Tmerri, tha Berishës edhe Ramës. Po ai ka, ai i kishte shtit Tmerrin që 2021-in në Treshës. Trekëndshë të Bermudës, thoshte. Meta, Berisha, Rama, thoshte. Po rëzonte për Ramën ai çdo natë që bënte protesta, e rëzuam, thoshte. Çdo natë. Pra ai ka filloi lufta, ai ka ai ka alucinacione fitoresh, domethënë në s'ka mund për asnjë falëzie ta atë, po ke drejt, ke drejt. Ose alucinacione, nuk e di, po ai qoft që vazhdon ka një kurajë të jashtëzakonshme për të përgëzuar. Domethënë të kesh këtë kurajë, që ti jesh humbës permanent. Ti jesh një antipatik, ti jesh një antipatik kaq rënd në politikë.
dhe të besosh se do krijosh frym, vetëm Lul Basha e ka këtë guxim. Kemi respekt për njerëzit që pas humbjeve ringrihen. E gjejnë forcën për të ringritur. Prandaj është për të përshëndetur për kurajën e tij që ngrihet çdo herë pas një humbje permanente. Faleminderit shumë. Është gjithmonë kënaqësi, po. Faleminderit.